Një shtatori, dita kur fillon viti i ri shkollor, pritet të jetë ditë e përshkruar me tensione për dy arsye kryesore. Kuvendi i Kosovës pothuajse pas një viti përpjekje do të votojë për ose kundër ratifikimit të marrëveshjes për kufirin me Malin e Zi. Dhe lëvizja vendosje do ballafaçoj kuvendaret me një protestë siç e ka quajtur ajo gjithë popullore. Partia më e madhe opozitare në vend beson se në këtë ditë do ta mbush sheshin e kryeqytetit me protestues për ta pamundsuar ratifikimin e një marrëveshje që si pasaj dëmton shtetin e Kosovës. Poshtërsia e tyre do të përbalet në temërin tonë edhe më të manë. A dhe sëtë, ne po e shpallim organizimin tonë të një proteste gjithë popullore për datën 1 shtator në ditën kur Kuvendi i Republikës së Kosovës ka vendosur që në rend ditë ta ketë diskutimin dhe ratifikimin e marrëveshjes për demarkacion me Malin e Zi. Ymiri ka deklaruar se përveç protestës në shesh, deputetet e partisë së tij do të protestojnë kundër kësaj marrëveshje edhe brenda seancës së kuvendit. Po, protesta jonë brenda salës natyrisht që do të shihet më 1 shtator në ditën kur dhe kohën rreth ditës kur të diskutohet kjo marrëveshje. Po ne jemi të vendosur që grupi parlamentar, kryesia e lëvizjes vendosje, të gjitha organet e lëvizjes vendosje, antarësia e lëvizjes vendosje, strukturat tona gjithandaj nëpër teren të jenë të angazhuar aktivisht atë ditë. Duke i ftuar qytetarët që të jenë pjesë e kësaj proteste, Fatmire Kolçaku ka deklaruar se klani Pronto nuk mund ta luftojë korrupsionin dhe se atë duhet ta bëjë tjetër kush. Afera Pronto, që këto ditë po trondit vendin tonë, është treguesi më i mirë që kushti kryesor, luftimi i krimit dhe korrupsionit, që është jo vetëm për liberalizimin e vizave, që është dhe do të mbetet si kushti kryesor, por edhe për ecjen e këtij vendi drejt për para, nuk ka shans, nuk ka mundësi që të luftohet nga këta politikanë të korruptuar. E protestës së vetëvendosjes nuk e ka në plan të i bashkohet ish partneri opozitar AAK-ja. Muharrem Nitaj nga AAK ka deklaruar se nuk janë pjesë vetëvendosjes dhe si të tillë nuk do i bashkohen asaj, por as nuk do të ndalojnë as kë që t'i bashkohet. Ndërsa që nuk ka treguar se si do t'a kundërshtojnë vet ata këtë marrëveshje. Evaldete Bajrami nga Nisma për Kosovën ka deklaruar se partia e saj ende nuk ka vendosur nëse do t'jetë pjesë e kësaj proteste ose jo. Për shtrejtimin e rrymës.